Përshëndetje të gjithëve të dashur miq, mirë se erdhët në pasdite në Top Channel. Edhe sot, përveç se ju uroj të gjithëve një javë të mbarë, ju ftoj që ndroni me ne në fillim të programit e sidomos deri në fund programit për të njohur një personazh të cilin besoj shumica prej jush mendojnë që e njohin. Kjo sepse ajo është një grua e fortë, është një grua të cilën ne kemi parë për shumë vite të ketë qenë në pozicione shumë të rëndësishme, është një grua që është marrë prej më shumë se 20 vitesh me politikë në pozicione të rëndësishme, me vendimarrje të fuqishme në situata, në furtuna edhe në ambiente ku jo çdo grua do të rezistonte, por vitet e fundit, për shkak se ajo është një grua që i përket opozitës dhe Partisë Demokratike, mund ta keni parë pak më rrallë në ekran, por ajo është aty, është në parlament, pa që fort sa çka qen dhe mbi të gjitha është një zonjë, një nën edhe një bashkëshorte që vazhdon me përkushtim edhe me devotshmëri edhe detyrat e saj të tjera. Ajo është Josefina Topalli, është e ftuara ime parë për sot. Mirë se erdhe. Mirëmbrëma Jurida, e ju falënderoj për ftesën. Për mua është shumë gjë e veçantë që jam në misionin tuaj, të cilin e ndjek herë pas here, po përveç me e ndjekur në anëtarë të tjerë të familjes dhe besoj kështu dhe shumë familje shqiptare. Më vjen shumë mirë, po dua të di si ndihesh që jeni në një studio ku nuk do të flitet për politikë. Pikërisht kjo është sapo po merrte në telefon një vajzë që është gazetare në fakt, edhe po më kërkote për me pyet për një votim për shkak të një mbledhje që kishim sot në mëngjes në komisionin e jashtëm për ta sqaruar. Dhe i thash jam në emisionin e Juris mazdite në Top Channel. Tha ti tha je në atë emision? S'kemi parë, domethënë të kemi parë rradhë në të tilla emisione. Ndaj dhe ju falënderoj, ndoshta ka qenë edhe një hezitim i imi për të marrë pjesë dhe për të folë për gjëra të vogla, gjëra njerëzore, siç përjeton çdo njeri tjetër, sepse edhe politikanët, jetën e tyre familjare, raportin e tyre me fëmijët, gëzimet e vogla të jetës, ato janë gëzimet më të mëdha të jetës. Në fakt, pavarësisht se në sy të tjerëve mund të mendojnë se këto duken si periferike dhe më pak të rëndësishme, ndaj edhe herë të falenderoj, jam e emocionuar në një farë mënyre, sepse nuk jam kreta a mio agio, dhe më thanë në kuptimin e temës, por nështë ashtë më mirë kështo qofte dhe për faktin, si që thatë ju më ndoni se njifni. Kam pas lezu dikun në një artikull për një politikane shumë të njohër, që qytetarët mendojnë se e njohin për çfaqen dhe perceptimin që ajo ka kriju në sy të tjerëve, por në të vërtet, përsa i takon pjesës e saj private të brendshme të tjera, ndoshta shkret e kundërtash. E ke ndjerë ndonjëherë gjatë gjithë këtyre viteve që je marrë me politikë edhe të është dashur të bësh rolin e një politikane e më shumë se sa, po themi, t'jesh e dukshme për gruan, apo për zonjën, apo për njeriun e brishtë dhe me ndjenja, si çdo njeri tjetër, e ke ndjerë perceptimin e publikut që ka qenë i drejtë apo ka qenë i gabuar për Josefinën? Më ka ndodhë disa herë, bile shumë herë, kur dalë rrugës dhe takoj njerëz, me shohin, thot, Josefina... Stepe në fillim? Po, rrinë pak të ngrirë, Josefina, po s'qenë ka shto si dukesh në televizor. Dhe më da, unë jam e vedishme që kam kriju në diferencë ma që më duke, se unë jam një perceptim të një çfaqje të fort, një gruaje të fort. Të vjen ndonjëherë keq për këtë perceptim që është krijuar, pambarësisht se je e vetëdijshme? Po më vjen keq, sepse nuk jam ajo që çfaqem dhe që perceptohem si të tjerëve. Do të thënë, besoj se si të gjithë njerëzit të tjerë, kam momentet e mia, emocionet e mia, mishë të gjakut jemi të gjithë, kam ndjesitë e mia, nga herë shumë të fuqishme, nga i herë jam i brishë si një fmi, por nuk besoj se këto i kam përcjell në një herë, për kundër azi kam përcjell kret të kundër të mbile nga i herë nga jo që jam në të vërtet, për shkak karis, për shkak të situatës, për shkak të domosdoshmëris, për shkak të emergjensës së qastit, por gjithësi si karakter jam e fortë.
si karakter jam e fortë. Ajo që pjesa ne tjetër, kemi parë dhe kemi njohur gjithë këto vite është Josefina, po jo e gjithë Josefina, jo e gjitha, një pjesë e saj. Okej, okay, ramë dakord. Dakord. Shiko, unë dua ta nis nga fillimet. Jam shumë kurioze të di si ka qenë Josefina Topalli fëmijë, një vajzë e vogël, e lindur e rritur në Shkodër. Si ka qenë fëmijëria jote? Kam qenë shumë e ndrojtur. Flisja shumë pak. Jam rrit në një shtëpi në Shkodër, një shtëpi e madhe, shtëpi shumë e madhe. Kush je ti nga këto këtu? Unë jam kjo këtej, me flokë të zez. Domethënë fëmijë. Majtas vllau, në mes është vllau, këtej është motra, këtej ishte. Këto jam me vllaun kur ishte 12 vjeçë, 13 vjeçë. Kja është fotoja në oborrin e shtëpisë tonë. Kjo është ka qenë një obor shumë i bukur në Shkodër. Lotë me lule, duket si një lulishtë. Lotë edhe me pemë dekorative, gjithë margerita, gladiole, dranofila, marshalloja. Është babaj, jam unë, vllaj, motra dhe nana. Dhe nana. Gjithë familja. Po. Ne jemi, kemi pas një shtëpi të madhe, shtëpia shumë e madhe, shtëpia që është bërë nga gjyshi im në fillim të 1900-s. E cila i bashkëngjitet një shtëpi tjetër që është edhe më e vjetër sepse është 200 vjeçare, 200 e sa vjeçare. Është në shtëpia më të vjetra të Shkodrës, po është trujtur gjyshi ka bërë shumë kujdes që ta ruajnë meqense ka një vlerë edhe historike dhe shtëpinë që është 100 vjeçare, pastaj e kanë ngjitur me të, aty kam lindur unë. Aty ka lindur babai im, unë, motra, vllai dhe kushërit, fëmijët e hallit e tjerë. Në fakt, në shtëpi babai im është kthy pas viteve 45, me qënëse para viteve 45, ato janë për shkak të gjyshit, punës e gjyshit, ato kanë jetu në Tiran, kanë pas shtëpinë e tyre këtu në Tiran. Mas 45 janë detyru, sepse janë dëbu nga Tirana dhe janë kthy në shtëpinë e tyre të vjetën, në Shkodër aty ku kam lindur. Por ne kena pas një, ja, këte jam unë, në mes është vllai që unë e kam dashur shumë dhe kjo është motra më e vogël. Ne jemi tre fëmijë, jemi tre fëmijë. Kemi pas një fëmini shumë të qetë, shumë të gëzushme, prindë tonë kur nuk na kanë përcjell vështirësit apo hallet që mund kënë pas me njëri tjetrin. Do me thënë, kur ke qënë e vogël, në këtë moshë që ne shojmë në foto, ti ke qënë një vajzë ndrojtur. Shumë. Shumë pak kush që mund të njithë e Josefinën e ateshme, mund me ndonëte që do jetë ajo që do bëj zap mbase një tuf të madhe me bura të vështirë si që janë ata në parlament. Çfarë pasione ke pasur atëherë? Në këtë moshë, në moshën e moshën e vogël, për të ardhmen. Loshe shumë, më pëlqente shumë sporti, doja që t'isha para klas, para shkos, me vonë nga klasa 7, këtu mund t'jem 12 vjeqe, këtu përse jam të kë oborri i shpis, të vjetër në Shkodër, në klas 7-8 vjeqare mora pjesë për herë të parë një olimpiat që u banë në Shkodër, zura vendin e parë. Olimpiat matematike? Matematike, po. Dhe fillova të mendova që, të mendoj që nështë unë jam e zoja për të qenë dhe për të ba dikur, mas shumë vitesh pedagoge matematiket. Fillova të lexoja për shkencëtarët gra, që ishin shumë pak në fakt, nërë të veçantë për ato që kishin marë çmimi Nobel, fillova dhe u afeksionova gjithmonë e më shumë, e u kthynë në një pasion për mu matematika dhe pasaj gjdo vit mërshe pjesë në olimpiadat e matematikës, deri në matur kam fitu gjithmonë vendin e parë në matematikë, nuk lejoja që të ma kalon të kush. Absolute në matematikë. Merja me diferencë vendin e parë me vendin e dytë, u këthy në pasionin tim edhe naturisht lënë të tjera imsoja, që të merja vetën së dhe ta duhe se në atë ko kërkohe që mesatarja t'ishte shumë nalë, por sportin e kam dash po ashtu shumë, im vllai ishte sportist, ishte volejbolist, dhe kujtoj që trajneri t'i erdhi dhe i tha babës në atë kohë, ta marrim edhe vajzën tha në volejbol, në skuadër të volejbolit, që me qenë se është gjatë, i pëlqen sporti e tjerë e tjerë. Unë në fakt e shikosha me shumë këta, edhe më pëlqete, po edhe kufizohesha pak, frenohesha pak, pas të i baba i tha jo, tha nga familja është bëllë djali, tha. Vajzën të merret me mësimet. Me mësimet. Në fakt, kjo pasion jutë për matematikën është materializuar në diçka që unë e kam në dorë, edhe duket si një libër, por në fakt është një libër me probleme të matematikës, po probleme olimpiadash, jo nga ato probleme të zakonshme të librave të shkollës, të cilat Josefina, kur ka qenë atëherë vajzë e re, e vogël në një farë mënyre, i ka mbajtur të shënuara me dorë, janë të gjimnazit, i ke mbajtur të shënuara me dorë, këto kanë qenë probleme që ti i shkruaje dhe më pas i zgjidhje,
Kjo, ky blok ka një histori tjetër. Në vitin e 3 dhe në vitin e 4 gjimnaz, unë mora vesht që në Institutin Pedagogjik të Shkodrës, që sot është Universiteti Shkodrës, vishin çdo vit revistat që eshin mjeshtronarodni olimpiad, rusisht, revistat olimpiadave matematike botërore. Dhe unë shkova dhe drejtor biblioteket ishte Vili Kamsi, i cili ka vdekur para pak ditë, që është nërë njerëzit më të kulturuar dhe më të lexuar të Shkodrës, dhe shfrytëzoi rastin për t'i shprehë vlerësimin që unë kam pas. Jo, drejtova ti, i thash, a mi jep, a mi ka mundësion që të marrë revistat një zhdonarod, një olimpiad, që ti përkthej, që ti eci pak më shumë se të tjertë në matematikë. A i tha, mu nuk më lejohet se janë revistat huja, sepse ashtu ishte koha në atë kohë, por tha, do marrë leje tek drejtoresh a malë dhe institutit, që ishte Lora, ja kam harru mi emrin, kërkoj ndjes. Lora a majmën që i kishte emrin. Ajo i dha të drejt, dhe mu më jepshin revistat, me është 6 revista, i përktheje vet, apo i përktheje vet? Nga në shkollë kam studiu rusisht. I merja, i përktheja, kujtoj që rishe dhe në 3-4 mas misnatë, duke i përkthy fillimisht, mbi të ko kam i librat, por e bashkë me knaci se po bëshe diçka shumë të veçantë, dhe kujtoj që i mam vite thote, po bolë të shti, lëri, mëdhe ato libra, hajde shif një film, del nga loma, tjere, tjere. Jo, thoshe, sa ti maroj këto, dhe kujtoj që kam përkthy vite të tëra të olimpiadave. Këtu duhet jetë puna e shumë viteve. Në me dhe në kjo që është një pjesë kjo që unë kam në dorë. Jo, Rida, unë i kam përkthy revista duhet këtë qenë nga 64 dhe në 82-shin, se këto është e fundit e 82-shit, për 6 mujë. Dhe më thanë, unë rishe me orë të gjitha, bëshe punë të shpisë që kisha për detyrë, bëshe punën e huj, punën e dorë që më kërkon të mamaja, dhe pastaj mu litesha në përkthim, se du t'i përkthesha shpet që pastaj të hysha të këto, ato që ishin të zgjidhura t'i kuptoshe se si ishte zgjidhura, dhe ato që nuk ishin të zgjidhura të përpiqesha që t'i zgjidhe. Pra ishte një pasion, është vetëm një pasion që të bën, që të rish me orë të tëra, me mujtë të tëra në një gjatë të tjilë. Ju këtheshër pasere këture? Shiko, mjep të knaci ishte një satisfacion i arzakon, që të arrish diçka në jetë, në qovë se nuk e bënë me pasion, nuk arrin kur maksimum. Po mirë, unë e kuptoj pasionin për matematikën, e kuptoj që ti dojet ishe e para në olimpiada, në shkollë, në mësime, në matematikë, në gjithë shka, edhe fakti që sot kemi një blok që është vetëm një pjesë e atyre problemeve të përkthyera dhe të zgjidhura. Po pasioni për punën e dorës edhe për qendrat? Nuk them se kam pas pasion, por këtë... Po si mund të bëhet një punë kaq perfekte pa pasion? Dhe kur flas për këtë, e kam fjalën edhe për këtë të madhen fare që kemi këtu, që nuk është e thjeshtë të bëhet një gjë e tillë. Këtë nuk e kam bërë unë, këtë ka bërë mamaja jeme. Kjo është, domethënë kjo është e nënës tënde. Kjo është puna nënës time. Kurse ajo është punë, është më thjeshtë dhe e kam bërë. Pse? Sepse nëna në shtëpi na detyronte që të bashim punë të shtëpisë, dhe shtëpia ishte shumë e madhe, si ishte mizë të salloma, me çardak, me korridor, me ahra, nuk di si i thoni unë shkodranë që i thona ahra. Kishte pak të 150 gjama që do laheshin në gjithdo fundjave se zban, në atë ko kushtet ishin... Pak mjete të sofistikuara kishte për pastrimin. Do të laheshin në tel çardakun, apo lomen, kështu që nana na ka mësu me punu që ishte vogla, po punë të shtëpisë ishin një gjë. Puna dorës ishte gjëja tjetër, sepse për shkak të kushteve tona ekonomike, sepse, si që keni parë, kur kam lindur, në babaj ka qenë 54 vjeç. Dhe ai pastaj 60 ka dalë në pension, ne jetonim 3 fëmijë, nana pa punë, vetëm me pensionin e babës që ishte 4000 lekë, dhe ishte e pa mundur për me jetu. Kështu që nana na ka mësuar qisht vogla, me ba punën e huj, dhe më thanë, me ba qendro, që pastaj jo përpiqej të shiste, dhe ne merrshim një para dhe jetoshim. Prandaj që i punë huaj? Po pra, dhe më thanë, tashti e mendoj se nuk e kam vendu për para pse i thoshim puna punë huaj. Po ishte ndalume që të bëshe punë në atë kohë. Ishte ndalume dhe ne e bashim një farë mënyre... Në mënyrë ilegale, pa. Në mënyrë, ato e dinim, por edhe një... Pak e një lojtë një lojtë tolerantë. Dhe kjo është një prej atyre që unë punoja, kër isha vogël. Kujtoj që... Një qendrë të tillë ne e shiqim 150 lekë dhe ishte një gjë shumë e madhe.
Po shikon, nuk janë shitur pak për atë kohë. Do me thënë, edhe atëherë e vlerësoj puna e Dorës, me sa kuptoj. Me shumë se sot. Me shumë se sot. Kush i blinte? Po, qytetarët. Qytetarët. Ose ishte zakoni që përpara kur do fejoheshe, do martohet, do bëhej paja dhe një komplet prej këtyre qendrove duhet ta kishte nusja patjetër. Qytetarët të Shkodrës e bëshin. Kurse kjo, po ta shofesh, kjo është vepër artistike. Kjo është një pej hol i punu me aq pun, aq fine, aq e logaritur, është matematike gjitha kjo. Absolutisht. Dhe... edhe matematikë perfekte, dhe me thënë që nuk, në qofë se aty bërë një fije gabim, nuk mund të gabosh se ik e gjithë nuk vazhdojnë do të ma. Dhe kjo është një ndërgjërat që unë e mora, pra se të vija këtu, e mora nga tavolina, sepse është kujtimi në anstime. Dhe gjo, unë e kuptoj që familia nuk ka qenë e pasur materialisht, po ka pasur një pasuri shumë të madhe, kulturore dhe një trashgimi që mbase më shumë se që ka vlejtur financiarisht, po themi, familjes, Çobaj ka vlejtur arkivave të shtetit shqiptar. Është e vërtet, afërsisht dokumenta të cilat... Të themi një gjaj, Jurida. Pararësit e mi janë marrë me politik, po për para se të mërshin me politik, janë marrë me trekti. Lato bënin trekti me Venedikun, në një fund të 1800-s, me Mezdeun, me Danubin e tjerë, dhe kanë qenë shumë të pasur. Për shkak të letër këmbimi që Stërgjushim kishte me Gjagjaj, me dajnë e ti që jetonte në Venedik dhe shkëmbeshin, bëshin trekti me anije, me vapore, mm-hmm. Atje. Në shpinë time kam pas shumë letër këmbimet në të cilat tregohi për historinë, zhvillimet historike, luftra që bëshin, luftën me Malin e Zi, zakonet, zhvillimet shoqërore, problemet brenda familjeve, martesat asaj periudhe, gjë që në një pamje, një fotografi të përgjithshme të jep idenë e zhvillimeve që ka qenë Shkodra, Shqipëria në fund të 1800-s dhe në fillim të 1900-s. Në shpinë time kam pas një, domethënë kam pas një fond të madh të këtij letërkëmbimi që kishte vlerë. Dhe për shkak se neve na mungonte buka në fakt, baba im filloi përveç atyre që i kishin marrë, si ja kishin marrë se kështru një pjesë të mirë, ajo që i kishte me të filloj që t'i shiste, dhe në gjdo vit shisim një pjesë nga arkiva jonë, të cilat janë arkivin e shtetit sot, fondi i familjes Çoba Bianchi, sepse kështu zhvillohi tregtia, është një ndër fondet të rëndësishme, besoj unë, për ato që kanë interes, dhe unë di se ka pas dhe student që kanë mbrojt doktoraturën, tezën e tyre, duke bërë për të kuptu se cila është historia e zhvillimit të Shqipërisë dhe të vendeve përreth, të tregtisë, të lëvizjes të asaj periudhe. Përveç këtyre, ka edhe dokumenta të tjerë që tregojnë janë gazeta, tregojnë se si shoqëritë e sigurimit ishin që në 1900 në atë periudhë, apo regjistrimin e famullit e qytetit, emrat që përdorishin, dokumentacionit që manin, tregtin që bënin, e tjerë, e tjerë. E këto janë dokumenta, signor Angelo Çoba, skutari, dhe në fund është vullosur nga toci e kjo besoj se, bankieri. Dhe më tani kemi pas në dy gjuhë, në turqisht dokumenta dhe në italisht. Pjesa që bëjt tregtia me italin, dokumenta dhe letër këmbimi janë italisht, pjesat tjetër ose më përpara kishim shumë dokumentacione të cilat ishin në turqisht. Do të tregoj edhe një gjë të bukur. Mm-hmm. Ishte kryetari i kuvendit kur ishte 100-vjetori i pavarësisë dhe unë po kërkoja, po pyesja për me gjetë originalin e shpalljes së pavarësisë të firmave. Natyrisht e dija që nuk gjende originali, por kjo nuk më frenoi mua që të bëja kërkimet e tua. Kërkpyesja. Dhe bashkë me stafin, përfundon të profesor historiani Kristof Rashri dhe i shkova allo në shpi për ta pytur për dokumentin e shpalljes pavarësisë, dhe i pom përsëriste atë që unë e dija. Miri thash, më jep atë që është e 25 vjetorit të shpalljes së pavarësisë, në 1937, dhe këtu do të kemi njërën pritur, u ba 25 vjetori shpalljes pavarësisë dhe kishte dokumentacion. E morat, malla me shumë vështirësi, e mora në zyre dhe i thash atyre fotokopjojnë, i shpërndajnë dhe do bëjmë. Dhe në kuvend sot është ai emrat e firmëtarve që deri në atë kohë nuk ishin shpallur për shkak se një pjesë e tyre u ekzekutuan në 45. Edhe ishin censuruar, kuptohet. Mas tre ditë shkoj në Shkodër te imam dhe i them kështu e mora i tham Kristof Rashëri mallat jam shikoj. Po thashë pa falsh më tha për ty. Shkon tha te Kristof Rashëri nuk shikon shtëpinë tënde tha.
Pse, i thamë, jo vetëm e kemi, thate, po ne kemi edhe kalendarin e të gjithë programit të zhvilluar për festimet që është bërë në 25 vjetorin, dhe këtu është njëri prej tyre, besoj se ta... Nuk e di, besoj se e kam sija, orma. Është ai dokument të cilin ti po e kërkoje nga do dhe kishë në shtëpi. Katalogu i ekspozitës dokumentore të rilindjes kombëtare, komisioni, botimi i komisionit për premtimin e 25 vjetorit të vetëqeverimit, 1912-1937. Është shumë interesant, këtu kam marrë fotokopje, nuk? Është shumë interesant për të parë mënyrën si kanë organizu festimin e 100 vjetorit në vitin 25 vjetorit. 25 vjetorit. Për shumë interesante për ta pa, dhe unë e mora, jashpërndava edhe antarëve tjerë të komisionit shtetëror që ngrit në atë kohë, për të pasë ku ishim ne, ku ishim në atë kohë, po janë gjana interesante. Mirë, ka ardhur momenti publicitetit, për para se ne dim në pjesën e dytë të bisedes me Josefinën, besoj të gjithë keni kuriozitet të njihni momente nga jeta e saj, që mbase nuk do të kemi kur mundësi të mësojmë përveç këtij rasti që kam fatin ta kem në studion e pasdites Top Channel dhe të zhvilloj një bisedë të gjatë e të shtruar e njëkohësisht interesante. Kthehemi pas pak. Jam me Josefina Topallin, me ish kryetaren e parlamentit, po sot një deputete e Partisë Demokratike dhe vazhdon të jetë akoma një zë i fortë në parlament. Megjithatë do ta anashkalojmë pak pjesën e politikës, pavarësisht se nuk do t'i ndahemi dot, megjithëse do të mundohemi ta shohim në një kontekst tjetër. Kemi ngelur në rrëfimet e jetës tënde tek Josefina Topalli, një vajzë e re, e apasionuar pas matematikës, e shpjeguam pak edhe kontekstin e familjes Çoba, një familje me një trashëgimi shumë të madhe kulturore edhe dokumentare, po nga ana tjetër një familje e varfër edhe për shkak të rrethanave në periudhën e komunizmit ishte kështu, duam apo s'duam. Josefina e mbaron shkollën e mesme, absolute në matematikë, përveç se edhe në lëndët e tjera, dhe çfarë ndodh në atë periudhë? Pastaj është ajo që unë e kam përsëritur në fakt shumë herë dhe nuk duhet të ndalem. Shumë ishte pamundur, nuk më jepej drejta shkollës. Ti doje të studioja për matematikë. Dhe unë shpresoja, me qënë se tjertë nuk doshin matematikë, doshin ekonomi, mjekësi, juridikë, tjertë doshin, me që se kërkojnë, mu do ma japin këtë. Jo, ishte e pa mundur bërna kërkes vitin e parë, smalan, bërna kërkes vitin e dy, smalan, bërna kërkes vitin e tre, smalan, dhe dhe në vitin 90 nuk u realizu kur. Kjo amër, kujtoj që gjithdo shtator, ku shoqet e mija nisëshin nga Shkodra, për fillimin e vitit të ri shkollor në universitet në Tiranë, kisha një dhimbje, një lëmsh këtu, sikur bësha qasha, në fakt qasha. Dhe më duk, sidomos vitin e parë, më duk sikur çdo gjë u mbyll dhe nuk do kisha asnjë mundësi në jetë. Në fakt, i mama ka qenë gjithmonë më ka inkuraju, një njerëz që s'e kam dëgjuar kur të ankohet për asgjë. Ishte në fakt edhe besim, dhe është besimtare te Zoti, i lutet Zotit për çdo gjë, dhe më thotë mua se do bëhet mirë. Dhe unë i thosha, si mund të më thosh ti që do bëhet mirë? Nga e gjen këtë shpresë. Pa shkollë jam, pa punë jam, i mbla po ashtu pa perspektivë, do vinte motra, të njëjtën shans do kishte. Nuk i di, thotë, e bën Zoti mirë. Në fakt na ka dhënë kurajo në mënyrën e saj. Unë s'pata mundësi as punat, as punësimit për një periudhë kohë 2-3 vjeçar. Dhe pastaj përfundova me punu në bujtësi, aty kam punu rreth 8 vite, 7 vite e gjysë. Pastaj më kalin, jam fiju, jam martu, më kalin vajza që ishte gëzimi më i madh i jetës. Si e njohur me bashkëshortin tonë Josefina? Në që rrethanat familjare në të cilat ju jeni prezentuar me njëri tjetrin? Në atë kohë, Shkodra ka qenë, mund duke se ka qenë më mledhur. E, shifni si ka qenë Josefina nusa, sa vjetë që e këtu? Këtu jam 24, besoj. 24 vjetë, dhe të pyesja në fakt. Nëse ti e ndjeje rrethërotull teje impaktin që kryonte bukuria edhe pamja jote, po tani nuk po ta bëj më atë pyetje, se besoj është e kuptueshme me këtë foto. Këtu jam në dhomën e madhe të shtëpisë. Ishte një pasqyrë aty shumë, dhe më thani, vërtet, ishim, nuk kishim bukë, por në shtëpi kishin meca, mobilje të vjetrat më përparshme shumë bukur, është një pasqyrë që duhet të jetë 200 vjeçare, është shumë e bukur, pak më andej është një orë, shumë e madhe e murit, e cila është ende sot në shtëpinë ku, shtëpinë e vjetër, do më thanë, ku shkoj herë
maseret, është një llorat e legats austriake të një, në fund 1890, që ja jep, ja bën llorat stërgjyshit tim, dhe ajo është një sat shumë i bukur, është xhami i blu me ngjyra të verdha, është shumë i bukur, është një lloj identiteti, sikur identifikohet me fëmirin time, se unë majmen kisha shtratin, qosha nga gjumi dhe kisha orën që bati gjithon, tik-tak, tik-tak, shumë i bukur, shumë i bukur. Dhe këtu është ajo loma ku unë kam fjedë, dhe pas aty ishte loma pritjes, loma gjumi. Ndosë e gjithë shka, ajo ishte shtëpia. Sepse loma tjera të shpis ishim me njërës tjerë, këmshi, shteti kishte fut njërës tjerë. Dhe ne kishim 5 familje tjera, dhe me cilët ne kemi shku shumë mirë dhe janë njerëzit më të dashur, se jemi rritë bashkë me ta, kemi lujtë bashkë, kemi kalu momentet e fështira gjithë bashkë, kemi pas shumë dashni me njëri tjetën, dhe sot kur shkojnë Shkodër i takojmë shumë dashni. E, falë cila ishte pytja, se u sotë arrova dhe harrova. Gjithë se si unë do këthejmë për sëri, po të pyesja për mënyrën si e njërë me bashkëshortin tënde, dhe si ishte rrethana. Në atë kohë me duke si kur shpia ti ishte larkë shpisë time. Ta shti kur e kujtoj, jume kemi qenë shumë afer, pas kemi qenë shumë afer. Ishte aji që të vuri syrin ty, apo në një farë mënyrë kjo ndodhi në mënyrë të ndërsjellë? Besoj se po. Por për para se të fejosha me ti me Tonqin, kushërina Tonqi, që ka qenë një vajzë shumë e bukur, një bjonde si nordike, alla jo që e Josefina, u feju me djalin e tezës tim, kështu që pas taj takimit, u bërë me ta aferta. U bërë me ta aferta, dhe pas taj ne u feju, dhe pas taj patëm dy fëmijë. U bërë nën me Megin, për ertë parë ke qenë 26 vjeç? 25 gjys, 26 vjeçë, kur më kalin Megi. Dhe pastaj, mas 6 vitesh, ka linë nga nari, ja këtu jam me Megin. Këtu jam me Megin. Këtu mund tjetë Megi pak mujshe, e mërshe në karoz dhe shetichim, kujtoj që kur deshim për para rrugës që sot është bashkia, tu ishte gjithë për mblinit, dhe nuk e di pse, ajri saj, apo diçka, kur kalosh aty, kjo fillon fil dhe flete dhe o qëso. Kujtoj që mujtë e parë Megi nuk flete gjithë natën, dhe tre mujë reshtë unë rishe gjithë natën duke ushqy dhe duke thënë o zotë kur po flenë, kur mas tre mujë që filloj me fjetë në 5 mjesit, thash pështova, kujtoj që në atë ko, jam do pësu, ishe lollor, pas të kishtë edhe ca zakone që të vishin edhe për vizit, ati vetë nuk isha mirë, ajo nuk flete gjithë natën. Me gjitha të është një periud ku akoma nuk ishin filluar vështirësit e të marit me politikë. Jo, s'kishe lidhje politike. Ishte shumë herët atërë. Me gjitha të... Edhe një gjë. Lindja e Megit përkon me vdekjen e babaj. Dhe më thana, di që më ka vdekë babaj, më ka lindja e Megi. Unë ishe dhe po pritëshe momentin, orën e funeralit, kur fillon dhimjet e para lindjes dhe me morën dhe më qune në paternitet, dhe materniteti ishte të kruga ku do kalon të makina dhe ka qenjë nërë momentet me emocionet më të forta, një përzirje në djenjash shumë të fuqishme, edhe dhimje, edhe gzim dhe gjitha. Shqo që datlinja Megi gjithmon me kujton ata moment. Atë moment që nuk ka qenë një moment i thjesht, në përgjithësi të lindësh një fëmijë është një ngarkesë e madhe emocionale, imagjino në rrethana të tilla. Por gjëja më e bukur që një nënë mund t'i ndodhë në jetë. Nuk përsëriten ato moment. Në atë moment je shumë e re, 25 vjeç apo 30 apo sa do që të jesh dhe nuk e kupton. Sa më shumë vite që kalojnë, aq më shumë fillon dhe ndërgjithsohesh, po në gjithë jetën time, cilat kanë qenë momentet më të bukura, sigurisht është fëmia. Është momenti më sublim, nuk përsëritet ajo ndjesi dhe ajo ultim i jashtëzakonshëm brenda teje shpirtëror, që të vjen sikur katapultohet, ti nuk e din se çfarë do vinë, por që ndodh brenda teje. Ju jeni në anëre dhe kotë të flasë, ti ke këto ndjenja aktuale. Po besoj të këto janë njësoj për gjitha nëna. Vetëm ato që akoma nuk janë bërë nëna, mund të ashojnë pak si me rezervë, gjithë të egzaltimin për këto moment që shpjegojnë, ato që e kam provuar këtë gjë. Je një gjë tjetër kur bësh nën. Je një gjë tjetër kur bësh nën. Është një transformim total brënda vetës. Në bas gjithë këtyre viteve, përfshi dhe politikën brënda, përfshi dhe angazhimet e mba për shkak të politikës, kur e analizon situatën, mëmsin, përkushtimin ndaj fëmijëve, ke bërë dot aq sa duhet?
A ju e përkushtuar fëmijëve të tuaj, a është kjo sakrifica më e madhe që ka bërë Josefina në gjithë këto vite politik, fakti që nuk ka qenë me fëmijët e saj, por atë kanë qenë të vegjël dhe sa i duhej të lëvizte me shërbime, pavarësisht se në zona të vështira, në periudha të vështira si 96-ta apo 97-ta. Është dhimbja më e madhe në fakt kur kthehem mbrapsht. Dhe ajo që mua më ka mbetë më shumë në me, kur unë jam bërë për herë të parë deputete, kam qenë 32 vjeqe. Megi ishte 6 vjeqe, kurse Genari ishte 1 vitit. Dhe ne jetoshim në Shkodër në atë kohë, pastaj Genari filloi dhurrit, u ba 2 vjeq, 3 vjeq, 4 vjeq, 5 vjeq, dhe unë një gjë kam të fiksume, sa herë që mersha munis për me ikë, hapat e ti në korridor, më vehi mrapa, duke më thanë, mam të lutem mos ik, mam të lutem mos ik. Dhe kur e shifte se po i mbyllej dera dhe lutja ti ishte mama po ikte, mam të lutem mos u vona. Unë ala sot, dhe më thanë, Genari është bërë 19 sot i gjatë, është bërë 20 vjeç, atësa është qënja ime në parlament, dhe ende sot kam ato kam të ti, zhurma kam vetine për kurri, mam të lutem, mam mos u vona. Dhe kjo sigurisht është dhimje dhe nga një herë pyes veten, ja ka vlejt? A ja ka vlejtur? Ende s'kam këthy përgjigje, po këtë pytje përsëris vazhdimisht gjë që do të thotë që për para momenteve me cilët njeri o rrinë me fëmi s'ka asë një gjë tjetër më të rëndësishme, asë gjë. Si ke marrë dënjet sot me Beginë dhe me Genarin? A e kujtojnë ata këtë periudhë të vështirë të rritjes së tyre pa nënën në shtëpi? Edhe çfarë mendimi kanë ata? Çfarë qasje kanë ata ndaj jetës, ndaj karrierës, duke marrë parasysh shembullin tënd? Po besoj se tek fëmia më shumë se çfarë i thot prindi, tek ato ndikon modeli i prindit. Domethënë, ne mund t'i themi shumë gjëra si çdo prind që thot mos e bëj këtë, bëj këtë, bëj kujdes tu, mos gabosh tu. Në fakt ato do gabojnë si gjithë fëmijët tjerë. Sigurisht që prind fëmijët e politikanëve apo të njerëzve në fusha tjera shumë të rëndësishme dhe më të rëndësishme jetojnë me hijen e emrit të prindëve dhe unë besoj se kjo nuk di nëse i ban mirë realisht. Por ato ma përsërisin herë mas here që mam ti s'ke qenë me ne kur ne ishim të vegjël. Dhe çfarë ndodh gjatë kësaj periudhe, sidomos gjatë këtyre 3-4 viteve të fundit? Megi është kryesisht më që e merr iniciativën dhe thotë të gjithë bashkë hypim makinë dhe ikëm dikon, hypim makinë, kënojmë makinë gjithë bashkë, shkojmë dikon që mendoj më shumë me njëri tjetrin. Me shiju gjëra që nuk i keni shiju dot përpara. Domethënë janë gjëra kret vogla, po janë gëzime aq të rëndësishme për ditën që të mushin plot dhe të bëjnë që të njihesh mirë. Nganjëherë njeriu një moshë të caktuar nuk i kupton, nuk i vlerëson, po pastaj me kalimin e viteve kupton që ajo gjëja vogël, shumë e thjeshtë, që duket ndoshta pa rëndësishme, është gjëja më e bukur që mund të ndodhë. A e kuptojnë ata këtë sakrificë që ke bërë ti? Ata nuk e shohin si sakrificë, ato e shohin si një mungesë që mama tyre nuk ka qenë afër tyre. Po kjo më mbret, sigurisht që mbret. Pjesën tjetër pastaj e shohin që sigurisht që janë i bat qefi që mama ka qenë parlament, është zgjedhur, nuk ka ndryshuar ndonjëherë zonë elektorale, aty ka qëndruar aty. Por unë besoj se fëmis nuk i intereson shumë karriera, i intereson prini, por unë kam pas sigurisht fjala mirë me që, me gjithat e brëndat gjithë kësa unë kam ba pa mundun e, shko që i hyshe shtratë të këta, i mërshë në shtratin tim që të pakten gjatë natës të ishe bashkë me ta. Dhe ato gjithmonë më kapshin flokë, shto, ku ishim shtratë bashkë me ta. E kanë duajtë me ta momentet e vështira në politikë, ku për ato që është në qendër të vëmendjes, je i detyruar kur je familjar të dëgjosh edhe mirë edhe keq. Edhe sulm, edhe lëvdata, edhe adhurim, edhe përçmim ndonjëherë kur bëhet fjalë për momente të tensionuara politike. Si kanë përjetuar familja këtë pjesë? Dhe këtu e kanë fjalën jo vetëm për fëmijët, por edhe për bashkëshortin. Unë besoj se po të mos ishte ai që është. Tonë që është një natyrë shumë i matur, pamërsisht, se unë isha kryetare parlamentit, a i kishtet njëjtën shoqëri, si edhe një loj, vjen nga një familje që janë shumë të njerëzishë, shumë të përvesë të lexuam. Unë familje të tyre, me vjerrin, po dhe me vjerrin, nuk kam dëgju kur babajnë e tonë që thot për një njëri për t'i gjetë një defekt. Gjithmonë thot e njëri mirë, buri mirë, familje mirë,
është vujtun, të nërë kur nuk e kam dëgju të thotë. E njëta gjë është edhe i biri. Unë besoj sa i brënda vetës kur ka lezu, se mund kënë lezu shumë gjëra, e tjerë sigurisht që brënda... Mund kënë dëgjuar shumë gjëra. Kur nuk më ka thanë një fjalë dhe kur për kundë razi është mundu që jo gjithmonë ka qenë dakord me mu, ka nonë shpesh që më thote u letoni, ose kur shkoshe në shpi nga seancat plenare që ishin furtun brënda dhe unë isha e mërzitër, se mërzitësha, kur situatët nuk ishin ato që unë i dëshiroja, me lëshote një batut që më shkarikon të të gjithë sikletin dhe tensionin që, kia, që kisha, kurse Genari besoj ka qenë shumë i vogël, për një gjallë më i mënd, kur o zgjolla për herë parë, kryetare kuvendit, mu më bani një emocion me një herë mas dy mujsh. Thu se kisha ba gabim me të gjithë kësaj bote, edhe ato më turren mu me bilbila, me... E pranuesh me për politikën, edhe për politikën jo, shqiptare. Nuk ishte në lasi herë me bilbila. Dhe më thanë, ne më blokoj, me tjere tjere, po me bilbila tre muj resht. Dhe për ti që një Josefina në koti, Josefina në koti, a i që ishte i vogël fare dhe shikote. Dhe erdi momenti që do bëjë votimi për mocionin, unë sigurisht pregatita një fjalim, edhe po nisësha nga shpia për më shku në seancë plenar, ku do bëjë votimi kundra meje, për me më shkarku, edhe i thamon, e të puth mama, i thamon, e marë për me e puth, edhe për me ik. A i më thotë, jo, thato, nuk i, ku do marë me ty, ku do marë ti, i thamon, të marë me ty, ti nuk vjen, i thash me mu, unë jam të shku në pun, i thamon, e ku tonë qëfar tensionit kisha, unë do votohi për me shkarku, unë po menoja që qatë do thoja aty në parlament, dhe kjo fillaj me kja, tha, du marë, po brima, fillaj duke për ti, qatë bëjme, i tham, tim shoqit, mamaj, i tham, unë sun kam halin të, mamaj, nuk me lëshon të si kur në i herë, qëfar bërë? E kam marë me veti, aha. E kam fut makinë me mu, kam shku në sanë, sa ty zdisha ku ta qoshe, i them bodyguardi që më shoqërote, qoj atje si për i thash, gjej një lojë, diçka se kjo nuk nalet ma. Dhe gjatë gjithë mocionit, ka qenë aty? Ai ka qenë aty, ishte i vogël, kret, dhe ka qenë aty. E mbanë më nësot? Genari këtë moment? Ai, si se mbanë më. Genari është, nëshë nga Megi, ai një gjithdo gjë që nëllë në politikë. Gjithdo gjë, edhe kur unë s'ka marrë një lajmë, mam, kështu, kështu, mam, e more vështë, mam, a thu kjo është bërë kështu, sa i menon kështu se dojnë me shku kështu. Dhe më thanë, unë menoj sa i fmi din, din atë sa unë kam suma si 10 viteve në politikë. Kurse Megi jo, Megi është më ndryshë, ka interesa tjera. Ajo është më shumë i përfshirë, dhe mund vjen keqë, se nuk do doja. Ka momente që do doje ti kishë ndryshuar, dhe kam fjallën për gjithatë telenovelin që ka ndodhur gjithë këto vite në parlament. Ne që kemi parë nga larg e kemi përjetuar, mbase një pjesë e kanë kuptuar që është thjesht politike dhe janë ngjarje që duan s'duan do të sillen rreth një konflikti, ka të tjerë që nuk e kanë kuptuar edhe mund ta kenë përjetuar shumë dhe mbajmë ka pasur shumë momente të tilla kur ju keni qenë kryetare parlamentit. Unë të thash një ndër momentet është që tre muaj rresht mi binin zileve dhe bërtiqin Josefina në kuti dhe unë shkoja aty thosh o Zot çfarë do bëj sot. Si doja dalë sot. Me gjithate, nërë momentet më, që mund ka me të men dhe jam një të mërësishket, mund kemë balon nga bimet e mija. Se kur ka tension nga një herë njëri u zdina dhe si të silet, kujtoj që më rrëthun tavolinën, gratë deputete, edhe spëja pëmër, njëra për tyre më kapi mikrofonin, unë doshet vazhdoshe me dritu seancën dhe me votu ligjet, se po të mos votoja ligjet, do thoshin që ra majoranca dhe ra qeveria. Të duhet të mbaje majorancën qeverin. Dhe unë do votoja ligjet, dhe më thanë, nga një herë do të mërshe në atë kohë, edhe deputet në telefon të ti thoshe, hajde se s'kena numrat, sa ato edhe mund të habiteshin në kafe, dhe më thanë, kisha tensionin ve, ato që mi bini bilbilat, tjerë që bërtiqin Josefina në kuti, ato që më ngoshin për të hel në atë, dhe vjen një moment i bukur, më rrethojnë dhe gratë, dhe njëra për tyre filloj me mirash tjel ma tavolins, unë kisha morë në mikrofoni, aty zdita që me bama. Aty ka met e nge, e pash vetin që këtu nuk di që atë bema. Dhe ka qenë një nërë momente që jam një keq, jam një shumë keq. Dhe nuk di që atë bëjë, sincerisht nuk di a nga tja maja. Ke bërë në njerë njerit. Se shme kullaj me burrat, jo, për basë sa me gratë. Grat. Që do i thush grus, nuk keq e i thua. Ke bërë njerit të ndijet keq në parlament? Nëse e kam bërë i kërkoj ndjes. Nëse e kam bërë, dhe i kërkoj ndjes. E mbarë më të atë momentin me të ulanë balën? Aja më rritan. U bëllë i gjendë. Aja më rritan.
Nuk do t'i kërkoj ndjes ati për atë situatë. Ja. Është i vetmi njëri që si kërkoj ndjes. Do i kërkoj ndjes gjithë kujt tjetër, jo. Ka të tepruar çdo gjë në fjalor, në çdo gjë që thot. Njeriu duhet të ketë një vijë që cilën nuk e ka për sen. Unë do doja shumë që parlamenti të kishte qenë shumë më i civilizuar, por në kushtet që jemi, nuk e di. O do rish, ose do të rish aty. Po ta kujtoj parlamentin kur unë kam hyrë për herë të parë. Në 96, mund të mos ishin politikan, po ishin ekonomista, ishin jurista, ishin matematikan, ishin historian, ishin mjek, ishin njerëz që vishin nga fakultetet, ishin njerëz serioz, ishin njerëz me reputacion në fushën e tyre, mund të mos ishin vërtet politikan, po politikan do bëhesh ato që do bëhen, jo të gjithë bëhen. Po sigurisht. Një pjesë bëhen. Dhe krahasoj me këtë soqmin është, më duket sikur jam dikun tjetër, që s'ka lidhje me parë. Dhe me thënë ke qënë shumë e tensionuar edhe shumë e mërzitur kur ke përdorë shprejen me gjele. Unë besoj se do t'in kenë mas 10 orë, kishte seanca, që për shumë, kur ishte bugjeti, pilotën 10 mjesit dhe marron të një mas mistatet. Dhe aty qëfar nuk dëgjoja? Natyrisht me 12 orë seancë plenara edhe të rëshet në i fjallë. Por ajo fjalë nuk është fjalë e keqe në shkodrançën tëmë, ndoshta e kanë keq kuptuar, por nuk është me nuk ka konotacionin që unë e kuptoj që tek njerëzit i ka krijuar një përshtypje jo të mirë. Për këtë kërkoj ndjes. Por nganjëherë edhe ndodh. Sigurisht në rrethana të tilla është më tepër në Jorida, në atë parlament që kemi pasur ne sidomos vitet e fundit, se nuk e di si mund të jetë në vazhdim, po ka pasur shumë tension. Në emisione televizive që janë 4-5 vetë dhe bëjnë debat me njëri tjetrin aty. E te kalojnë me gjuhën. Edhe i tham, jo, edhe drejtu, se nga herë ka përsen, mund të nervozot, tham ju me 4 vetë, o nervozoni, më unë me orë të gjithë të tëra. Ka një problem parlamenti, që shumë njerëz e shohin si tempullin, ku rezatohet, ju vetëm politik bërja, po edhe, po themi, një loj standarti që më pas meret nga të tjerët. Ndoshta kjo ka qenë përfaqësimi shoqërisë. Absolutisht. Gjithsesi, ato më kanë pa mu, por nuk kanë dëgju pa mikrofon atë që thoshin disa fjalë që ishin shumë të... Unë për yllën e parë edhe nuk i disha ato fjalë. I kam su mrapa, për ishte shumë rënd. Fjalor shumë të rënd? Shumë. Nda një gruaje? Shumë. Dhe i thoja vetës, bëj sikur nuk e ke dëgju, bëj sikur nuk e ke dëgju, bëj sikur nuk e ke dëgju. Dhe përpiqesha dhe kalosha orë të tëra duke thënë, unë nuk e dëgjova. Nuk e dëgjova. I kam thënë për të intimiduar një grua që ishte e pushtetshme në kuvend dhe ishte kryetare kuvendit, apo sepse e kishin fjalor të zakonshme. Gjithkush ka edukatën e vet. Ndoshta ashtu ja duk se mund të krijonte një atmosferë në favor të. Nuk e di. Shiko, ka një lloj, dua të bëj një pyetje tjetër me që u futëm tek politika dashje pa dashje, po dua të di prapa skenat. Nuk më intereson politika në vetvete. Është krijuar një përshtypje që shahe në parlament kanë gjithmonë pozicione të kundërta, a thua janë armiqt më të mëdhenj me njëri tjetrin, mbasi ikin kamerat, të gjithë janë shumë të qetë dhe të gjithë pinë dhe kafe me njëri tjetrin. Si është realiteti? Ose si ka qenë Josefina në këto marrëdhënie, në këto raporte? Mund nuk mund të më gjykosh një lloj me të tjerë për shkak pozicionit që kam pas. Si kryetare kuvendit un kam bashkëpunuar me të gjithë kryetarët e grupeve parlamentare. Sepse ishte detyra ime. Me gjithë kryetarët e komisionit që ishin nga forcat ndryshme parlamentare. Në tërsi, kam pas një raport korrekt me këta. Dhe do të them edhe një gjë. Nga të gjithë kryetarët e grupeve parlamentare, ka qenë Pandeli Majku, Ben Blushi, Valentina Leska, Igra Mozruqi, jam përpjek, sepse ajo që duket në seancë është fundi. Në kuptimin që është momenti që faqes, por gjithë puna dhe gjithë para përgatitja është në përzyra, në për komisione, në për mledhje që banë për para. Dhe unë besoj se kam pas një raport korekt me të gjithë. Leqin atë kohë ka pas disa grupe parlamentarë. Dhe kur bëshim konferencën e kryetarëve ishin nga të gjitha forcat politike. Besoj se kam pas një raport korekt. Do them edhe një gjë. Nga të gjithë njeriu që më thoshte po, jo, ishte Gra Mozruqi. Nuk e ndryshon të fjale. Me tjertë më nuk të që... Nëse thoshte po, nuk lëvizte për shkak të konjunkturave. Me të tjertë më ndodhte që më thoshin diçka në zyrë dhe kur hyshin seancë plenare. Ndryshonin qëndrim. Pastaj, ja, këto jam me... Me në mikë doklen. Këto do tjetë rrëdh viteve 98, këto ishte Zoti Dokli, ishte kryetar kuvendit. E ka drejtu shumë mirë kuvendin Zoti Dokli.
e ka unë e majmëndun ishe në nënkryetare e kuvendit, e rejnë atë ko, pa experience, dhe kujtoj një herë që ishte një situate si kleqme në sans plenare, e për shkote djerë sa këto, për nuk e jep të vetën dhe në faktu në respektaj. Më përmend do një emër tjetër që gjatë gjitha tyre viteve experience, nga grupi parlamentari Partisë Socialiste, partisë, po themi, kundërshtare me Partinë Demokratike, ka dy modele që ti i vlerëson, i respekton? Sigurisht. Një nga gratë dhe një nga burrat? Më përmend do të një emër? Edhe Servet Plumi e ka drejtu mirë sansën plenare, ka qeni matur, dhe do them një gjë, kur fitu me zgjedhjen 2005-ën, më thirri Zoti Berisha, dhe më tha, ka menu që t'jesh kryetare e kuvendit. Unë me i ta një ime. Pa mërësi se kisha kënë në kryetare parlamentit dhe bëtë logik, nga 8 vjetë në kryetare parlamentit që t'isha, unë nga që kisha modelin e Servet Plumi që ishte rrëth të 70-ave kryetare parlamentit. Mendove se ishte shumë e re për ta marë përsi për një vetër. Po, dhe ja thash, jo, i thash, se bëjë unë, i thash, se du t'jesh, mi shte mu shmadhja se du t'jesh 60-70 vjesh për ta ba. Jo, thash, se është vëni rëndësishëm, tha, e bënë, tha, bënë se ke eksperiencë, tha, ke 8 vite në, në fakt e vërtet ishte, se unë kisha mësu nga 8 vitet përpashme në kryetare parlamentit, po unë besoj se, noshta kam qenë shumë e re për një përbadhje aqë të dukshme në politikën shqiptare që është ta që e gërda që... Por gjithësësi është një eksperiencë e arzakonshme. Më përmend një emër gruaje nga Partia Socialiste që e vlerëson. Do them që në luftarakët më të mlaja të Partia Socialiste është Arta Dade, që në vitet 90 dhe më sot. Konstante, absolutisht luftarake, militante e pësës. Vlerësoj Pandeli Majkun, është tipiku i socialistit besnik i ati asaj forse politike. Unë vlerësoj shumë kundërshtarin, kur është serios dhe kur beson realisht në forsen e ti dhe i qëndron forse ti për disa parime. Ata, nga krau tjetër, të kanë vlerësuar ty për një ratë motive, e kënë djerë? Më thuaj vetëm qëfar kënë djerë? Unë them po. Në me thënë, e kënë djerë që të kanë vlerësuar? Unë them po. Tashi do kthehem edhe tek më qenë se ma kujtu dje edhe pas vdekjes e drejtë Ragollit dhe i bëjnë ngushtimet. Kujtu që bani një poezi, unë ishe në kryetare parlamentit aty, ishte shumë interesant. Poetet, artistet janë një botë shumë e nishme, janë shumë fine, janë, po jo vetëm drejtë Ragollit. Edhe shumë, janë të pak të në 3-4 ishë deputet Partisë Socialiste që më kanë ba poezi dhe mi bishin aty si për të tavolina që kërëm, ishë shumë tjerëzishëm, ato mbroshin idejët e veta, forcen e vetë politike, po kishin një finesë dhe kjo është një gjë, tregon civilizim, tregon qytetari, ne kemi nevoj për një fjalë të mirë, për një marrëdhënie normale, për një zilik dhe profesionalizëm. Po jo pazar. Jam dakord. Po jo pazar, ato ishin besimtar të forës tyre politike dhe i qëndrojnë dhe në fund forës tyre parimeve që atëmë dhe unë i respektoj pikrish për këtë. Ajo që nuk respektoj unë është në qofë se shof pazar, shof interes nga cila do forës politike që në. Shkojmë në publicitet, kthehemi përsëri me Jozefinën dhe sigurisht që do të shkëputemi nga politika dhe do të kthehemi në mënyrën se si ajo po i kalon këto vite ku nuk është më me atë ngarkes të madhe të viteve të pushtetit, është me një tjetër ngarkes edhe opozita ka ngarkesat e veta, po si do që tjetë ka më shumë ko për të shijuar jetën base edhe familjen e saj, si që nuk ka mundur do të gjatë viteve që ka qenë me aktivitet të shtuar politik. Reklam. Nga me Jozefina Topalin edhe në këtë pjesë të fundi, do të qëndrojmë edhe pak minuta bashkë. Të vjen mirë apo keshë që nuk jem në qëndër të vëmëndje si që ka qënë për pare gjatë këtyre viteve në opozit, edhe për mënyrën se si është riorganizuar Partia Demokratike dhe duket në fakt që ju ke jeni pak më në hije se të rinjtë që po janë më në qëndër të vëmëndje së brënda PD-s? Ka dy momente që do të kujtoj. Momenti parë është në 2013, me 26 qëshorë, unë kam dorëzu dorëheqjen nga detyra si nënkryetare partijet, antare kryesie e tjera tjera. Me vedien më të thellë, për disa arsye se këtu nuk po flasim për politikë. E dyta është, unë kam rifitu edhe i herë një liri që të mungon
kur je, ke shoferin, ke bodyguardin, ke makinën e policisë. Çfarë bën tani? Të ndodh që të shkosh vetë të blesh bukën, po, të çosh gjërat në pastrim kimik, të bësh pazarin. Po. Pa bodyguardin, pa shoferin. Dhe kjo është gjëja, do të thënë që jam rikthyer aty tek vetja ime. Njerëzit ndoshta nuk e realizojnë, po është një lloj, është një dimension që të bën të krijon një ndjesi krejt tjetër. Për shembull, unë gjatë kësaj periudhe parësi familjare kam qëndruar edhe 2 muaj rresh në Shkodër, për shembull, nëntor, dhjetor, Delsha, Bleshe, Bukën, Çumshtin, Milva etj etj. Një rrishin kështu, pastaj më kapshin në përçaforshin e pastaj. Si mirë njerëzit? Kupton që të duan apo varet, unë mund të ketë edhe se situata, për shembull, njerëzish që nuk të kanë qejf. Në sy, pele kjo. Kjo që i vërtet në parlament, ose për shembull në Tiranë, shkoj blej, kam kredit ngjitur me apartamentin ku jetoj, është një furë shumë e mirë, bukë shumë e mirë, shkoj blej aty, ishin 3 vajzat e jonë, po i shifshe se ishin shumë treja, dhe po mbate përshtypje mosha, shumë të mira. Havate i nëjë një herë kësho të ngri me kretë. Ti jemi pasaj kujdeshme se nuk i dijet në qofë se nuk i pëlqenë ndoj një gjë, kush e di që kanë menduar. Unë nuk i di që kanë menduar ato, po pasaj duke shku vazhdimisht, havate o që liru unë, edhe unë një jem shumë mirë, është gjëja me normale. Është një, dhe më thanë, rikëthimi i në jetën normale është diçka për cilën njeriu ka nevojë. Është e lehtë të ecësh rrugëve në Shqipëri, në një vend të vogël siç është Shqipëria, është më tepër në një vend të vogël siç është Tirana apo Shkodra kur ke qenë në pushtet, e më pas të duhet të përballesh me njerëzit si e barabartë me ta? Momenti i parë është një lloj ngurrimi, një lloj frenimi, sepse i mësu ndryshe, ndryshon çdo gjë dhe të duket si do jetë. Pastaj kur e ka përsën këtë moment, pastaj i mirë. Natyrisht momentet e para kur zbret, po themi nga. Po të bën aq mirë, prandaj demokracia është gjëja më e bukur. Dhe rotacioni i qeverisë është gjëja më e domosdoshme. Është e nevojshme që të ndryshosh, të ndihmon shumë dhe ti shofësh gjërat nga dy kënd vështrime. Të reflektu, të ndihmon shumë për të reflektu, të ndihmon shumë për të kuptuar dhe për të mësuar disa gjëra që kur ke qenë aty lart nuk të kanë arrit kurrë në veshin tan, nuk i ke mësuar kurrë, i mëson tash. Pson zhgënjime sepse merr vesh për gjëra që nuk i ke ditë dhe kanë ndodhur në emrin tan. Dhe pastaj bën një katarsis me veten tënde, rikthehesh te miqtoj, rikthehesh më shumë familjes. Për mua është këto 3 vite kanë qenë një gjë shumë e madhe sepse kam ndaj më shumë me familjen time. Po di si no ndodhe dhe ajo që në atë kohë ato më ndoshin mu dhe unë isha në punë, kurse të ashtë i duon, ato për ato janë shkollë dhe unë nuk i kam të shqe, kam unë mundësi me ndaj me shumë, kur Zoti nuk i bënd të gjitha, pra në edhe thojnë në libra të shajtë, mos u gëzoj i gëzumë, mos u i nëmë, kështu është. Kjo është jeta. Fëmijët janë rritur tashmë dhe janë ashtë të rritur sa të kenë edhe, po themi, të kenë zgjedhur edhe dashurin e tyre. Si është Josefina në raport me të zgjedhurit e fëmijëve? Nuk dua të them si është Josefina si vjerë. Po jo, se nuk janë të martu, unë s'kam fëmijë të martu. Ato se gjithë tri të tjerë kanë jetën e tyre, kanë shoqërinë e tyre, kanë miqë të shoqët e tyre. Kanë një gjë, qysh të vegjel ato pambërsisht se nuk më kishin gjithmonë, por atë sa më kishin, ato fliqin në çdo gjë me mu. Dhe unë, të paktën këtë kam realizu që të japë mundësi në atyre që të thonë çdo gjë. Dhe ato më kanë thënë vazhdimi çdo gjë. Dhe unë e kam di gjithmonë se ku janë ato me mendimet e tyre, me ndjenjat e tyre, me sfidat e tyre, me zhgënjimet e tyre, me gabimet e tyre, me të gjitha këto. Kjo është ndoshta, këtë ja di natyrës tyre të hapur dhe janë të dy shumë dashtun, janë fëmijë thjesht të dashtun, por ndoshta këto unë kam bërë shumë kujdes që mi dha natyrë mundësinë për me fol edhe kur gabojnë, për me ma thanë. Mënyrë që prini t'i orientojnë. Dhe nuk e qenë surprizuar, po themi, me zgjedhjet që mund të kenë bërë. Fare, unë di në një moment për para të çdo kujt tjetër. E kuptoj. Dhe përpiqem që t'i ndihmoj pa ju imponu. Po duke i tregu ose një histori o një gjë për të nxjerrë moralin. Edhe ato gabojnë si gjithë fëmijët e tjerë, kanë për të gabuar siç kemi gabuar edhe ne. Kanë të drejtën e tyre të gabojnë. Në fund të fundit ndryshe nuk do të rriten dot vet.
një femër që ka qenë në pjesën më të madhe të jetës së saj në qendër të vëmendjes në detyra të rëndësishme. Shpesh herë mund të jetë dashur të jesh gati në një kohë kur nuk ke mundësi të jesh gati. Dhe kam fjalën për lukun, e kam fjalën për krehjen, për grimin, për veshjen, gjërat e dhura në momentin e dhur, si ja ke dalë? Nuk ja kam dalë. Nuk ja ke dalë? Fare? Nuk ja kam dalë dhe ta shi që e me mëjë thëmë, pëse s'kam bëve shumë kujdesun për vetën time, pëse me mëja gjithmonë puna, kem du të bëjë 1, 2, 3, 4, 5 dhe nuk bëja kujdes për... Kujtoj që kam një teze, kër isha vogël gjithmonë më thote, nuk thehesh kur në këtë morshje, kam gabu, nuk e kam marrë parasysh fare këshillën e saj. Nuk e qënë shumë e dhënë dhe, bas, dhe me thënë, jo shumë vani edhe, toza? Edhe më kanë kritiku dhe një vjes ke të regu kujdes, jo për flogun, ku dion se qarë më thoshe. Mu më pëlqen mu vesh bukur, si çdo gruje, dhe jam përpjek me ken e matur, në veshjen time kur ishe në atë pozicion, të është jam më lirshme. Se nuk e menduar t'ja besosh një profesionisti këtë gjë? Jo, s'kisha ko për të mëndu për t'i dhe gjarë. Jo, a fluturosh, e fundit gjë për t'i dhe mendoja. Ishe një gjëra në kokën teme që doshet t'i bashkë. Po tani, që ke më shumë ko? Tesh i kam më shumë ko. Tesh nuk jam si 20 vjetë për para. Gjërat kanë ndryshuar. Normal. Me gjithate, unë është kultur kur kujdesesh edhe për veten. Do të kisha bërë shumë kujdes. Ka një rutin apo disa gjëra që Josefina i respekton sa i përket pamjes apo mirëqenies së saj si grua? Tashti kam fillu dhe më pëlqen shumë që të eci. Për para vraposhe, më ka pëlqen gjithmonë. Me apo pa dëshirë? Ja, eci. Kam fillu me eci shumë dhe më pëlqen që të eci. I them vetës që nuk do të kaloj një ditë pa dëgju disa këngë, pa lezu diçka ndryshe nga politika. Jam pak addicted me internetin e celularin e të tilla gjëra. Nuk du të dëgjoj lajme të përsriturat nga i tatë lajme vazhdimisht së është humje kohet. Kështu që përpiqem që të bëj një reshape të ditës dhe edhe kohës. Ku do të shkosh basi të mbaroj kjo bised? Qëfar të pret në këtë orë? Në shpi, do shkoj në shpi. Unë kam marrë nanën time në Tiranë për para 3 javësh, ka qenë shumë e smurë, pra ne kam qenë Shkodër dhe kam ndaj me mujë parë fare në Tiranë duke që në rrutë të shtrati, është e smurë, e përshënës që se më njekë, nuk e dija a kam pas mundësi për më njekë, i bëj hysmet, djali më ka ikë në shkollë në Itali, vazhdo në studimet aty, edhe migin këtë për ju se kam pasë se vazhdo në doktoraturën, shkone vjen. Shtu që tani po i përkushtohesh në nëstënda? Shtu që unë i rri shumë, dhe më thanë, i rri të shtrati, a nuk mundet me lëviz ma nga shtrati, përpichim që të kompensoj të gjithë mungesat e mija gjatë vitat për pashë. Të falenderoj shumë që ishe me mua, dhe mbit gjitha, me publikun e pas dite në Top Channel, që basë ka pasur sot mundësin të njoj Josefinën ashtu si qështë, apo të njoj pjesën tjetër të Josefinës, përveç asaj Josefinës që kemi njohë gjatë gjithë tyre viteve në pushtet. Ju falenderoj, Jorida, vërtet, univa mirë, nështëta këtë do të kisha bama për para. Të falenderoj për kohen, edhe për mundësin, për tërgu disa gjërat që nështëta s'kishim folë. Shumë suksese. Besoj e kanë shijuar dhe ata që nga kanë ndjekur, do të shkojmë me njerë në publicitet pa unë burko, që minutat e fundit të akushtojmë disa studentve të Universitetit të Arteve, të cilët nesër e kanë një ditë të rëndësishme, do të hapin një ekspozit, ndryshe nga që jemi mësuar të shojmë nga studentet e Universitetit. Për pak. Përshëndetje gjithëve, unë jam Jonida Sheu dhe kjo është pas dite në Top Channel. Do t'ju lutesha të klikonit këtu për t'u regjistruar në kanalin e Top Channelit dhe t'keni mundësi të merni në telefonin tuaj pjesët e fundit të programit tonë. Ndërko, të klikoni edhe këtu për t'par videot më të shikuara. Faleminderit!